إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allahun e lavdrojmë dhe falenderojmë, dhe vetëm prej ti ndihmë e falje kërkojmë, kërkojmë mbrojtje të Allahu Azza wa Jalla nga tekqia të shpirtëve dhe veprave tona, atë të cilën e udhëzon Allahu nuk ka kush që e humbë, ndërsa atë të cilën e lënë në humbje nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet askush me të drejtë përveç Allahut, i cili është një dhe nuk ka shok. Dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i ti, paqa, mëshira, bekimet e Allahut Azza wa Jalla qofshin mbi të, mbi familjen e ti të ndershme, mbi shokët e ti besnik, dhe mbi gjithë ata të cilët e përcjellin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Nuk ka dyshim se fjala më e drejtë dhe më e vërtetë është fjala e Allahut Azza wa Jalla, ndërsa udhëzimi më i mirë dhe më i plotë është udhëzimi i pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ndërsa vepra më e keqe dhe më e shëmtuar është ajo shpikura në fejë, nga se çdo shpikje në fejë është bidat risi, e çdo risi që në humbje, e çdo humbje që në zjarrin e xhehenamit, Allahu na mbrojt neve dhe juve prej tij. Vëllezër të nderuar, e këshilloj veten dhe juve t'ja kem frikën Allahut Azza wa Jalla me një frikë të sinqert, edhe mos vdesim ndryshe vetëm se duke qenë musliman, t'ja kem frikën Allahut Azza wa Jalla kudo që të jemi, atë pasojmë veprën e keqe me një të mirë, nga se e mira është një të keqen, dhe të sidhim me njerëzën me një edukat të lartë. E devotshmëri është një njëriu me bë veprat mira, duke ditur se është duke bërë veprat mira, duke shpresuar në shpërblimin që Allahu ka përgatitur për to, mirë po dhe duke ju larguar mëkateve gjunaheve, duke i ditur ato se janë gjunahe, dhe duke pas frikë dënimin në Allahu të zëvëgjellë. Në hytëbën e kaluar, kemi folur diçka në lidhe me agjerimin dhe vlerën e ti, nga se realisht agjerimi është boshti i Ramazanit, e agjerimi më i mirë është agjerimi i Ramazanit për shkak se është farz, dhe mos me pas asë një argument në lidhje me vlerën e agjerimit, vetëm hadithin që e kemi cekur në hidun e kaluar se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se agjerimi është për mua dhe unë shpërblej për të, mjafton. Mirë po, Allahu Azza wa Jalla kur e ka bërë obligim agjerimin, ka urtësi dhe arsye se pse është bërë obligim agjerimi. Allahu Azza wa Jalla i ka cek disa prej tyre në Kur'an direkt. Njëra prej këtyre arsyeve ka thonë la'allakum tashkurun. Ndoshta falenderoni. Ja u kam bërë obligim agjerimin në Ramazan që të agjeroni, të përjetoni këtë ndjesi se si është njeriu të privuar nga ushqimi dhe pirja dhe nga marrëdhëniet e intime gjatë ditës, ndoshta bëheni falendërues. Falendërues për çdo të mirë që e kem, qoftë në familje, në qoftë në pasuri, qoftë në shëndet, qoftë gjëra tjera. Falendërues se Allahu Azza wa Jalla në ka zgjedhë në ka bërë pjesëtar të kësaj feje. Falendërues se Allahu Azza wa Jalla në ka lecu këtë fejë, nga se realisht kjo ajet ka ardhë pas disa dispozitave që ka të regu se kush është smud dhe kush është udhëtar mundet me prish agjerimin, thjesht falenderoni Allahun Azza wa Jalla për këto mirësi. E si agjerimi na përkujton falenderimin? Na përkujton falenderimin në dy forma, nga se ka shumë njerëz që janë mesin tonë, ndoshta e kemë dhe familjarë dhe tafërm, e shëndosh, e nuk janë udhëtar, e nuk agjerojnë, e onë e ti agjerojmë, falenderoj Allahun Azza wa Jalla që të ka udhëzu, të ka bërë prej atyre që agjeron. Edhe e dyta, falenderoj Allahun Azza wa Jalla dhe kujto se këto të mira që realisht ti kije 24 orë, 7 ditë në javë, me vite, ndoshta dikush është i privuar prej tyre.
jo pse pelen për Zotin si na tash pse po agjerojmë, po nga pamundësia se nuk i kanë këto. Nga se thuhet, njeriu kur ka me kalimin e kohës, mendon se gjithë njerëzit janë njësoj, edhe kur kush nuk është duke vujt dhe kush nuk i ka punë të keq. Nga se kështot e fitën atë ndjenjen. E Allahu Azza wa Jall po e çon Ramazanin vit për vit, më na tregu se jo çdo njerëz i kanë këtë komoditetin tonë. Jo çdo njeri i ka këto begatit që i kemë na. Ka njerëz edhe në kohën tonë që nëvojnë për esenet e gjërat elementare, qofta, ushqim, pire, kështë më radhë. Prat, te agjera, përkujta dhe falendera. Falendera për të mirat që Allahu Azza wa Jall në i ka dhonë. Mirë po kur të thejmë lëzër të ndëruar, edhe shohëm hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e përshkruan Abdullah ibn Abbasi pejgamberin se ka qenë thot bujar i gjymert vazhdimisht. Mirë po në Ramazan ka qenë edhe më tepër kur është takuar me Gjibrilin dhe e kanë mësuar Kur'anin edhe e ka përcjellë, domethënë ky e ka lexuar atij, ai këtij, dhe thjesht ka mësuar prej Gjibrilit. Thjesht thot ka qenë, e përmendin në arab një gjuhë, një fjalë, thot më i bujar se era e fort që nuk bën zarar dhe nuk bën dëm, po sill bereqet në tokë. Kështot ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam bujar nga se e ka lexuar Kur'anin. E Kur'ani nxit me qenë falendërues, e pe falendërimit që njeriu ja bën është që t'jep sadaka dhe lëmosh do t'ju afrën dorën e ndihmës dhe solidaritetit të atyre njerëzve që kanë nevojë. E lexon Kur'anin dhe gjen se Allahu Azza wa Jall po thot men dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasana. Kush është ai i cili për juve po jep borx Allahut Azza wa Jall, që Allahu Azza wa Jall më ia kthy atë borx sigurt dhe të shumfishuam. Po lexon Kur'anin dhe po e gjen se njeriu para vdekjes kur i vjen vdekja kërkon që me lonë dhe pak gjallë, leula e kërëteni ila e gjelin karibin, fe asad dëka, u e këmë në salihin. O Zot, a ka mundësi më mashtive që pak, që t'jep edhe pak sadaka, e të bëhë në njëri pak më i mirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na mëson vetë, që të kemë frikë zjarë në gjëhenamit dhe me gjysë hurme. Po na mëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nëse sadakaja, e zbut hidhrimin e Allahut Azza wa Jall. Po na mëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se sadakaja është ndesë në ditën e gjykimit hije për atë personin që e ka dhënë. Thjesht kur vjen dielli mbi kokat e njerëzve, njerëzit do të thonë zhytën e djersë së tyre, varësisht prej mëkateve dhe punëve që i kanë bërë, dikush më pak, e dikush më thellë, vjen hija e sadakaja si hije për njeriu në cilë i ka dhënë sadaka në këtë botë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka ardhur në Medinë, thotë Abdullah ibn Selami pe fjalëve të para që i kam dëgjuar nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, duke thënë ayyuhan nas afshu salam, o ju njerëz shpërndani, jepni selam, wat'imu at'am, jepni ushqim, wasallu bil-lejli wan-nasu niyam, tadkhuluna al-jannata bis-salam. Dhe falë në natën, kër njerëz tjerë janë fjetën dhe të hinin dhe më lanë gjenetet sigurta. Kështot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka nxit dhe në ka mësu dhe vetë e ka kuptuar për i Kur'anit kër e ka lexuar se si nxit në bujarin dhe sadaka. Po si ka qenë vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga se Ibn Abbasi po thot, kanë ajwadan nas, njeriu më bujarë, më i gjymert i ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Jashtë Ramazanit, thotë nesi nuk ka ardhë dikush me e pyjtë diqka, e që e ka pas mundësin mja dhonë e ka refuzuar. Të regoni sahabi tjetër, thotë më dha një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dele sa një lugin me qindra, dhe po këtheje të popli për e vetë dhe për jotë o njerëzë, bëhu një musliman se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam po jepte dhe nuk pjo friksojnë të varfris. Luftën e Hunenit kishte prej të luftës shumë dhe njerëz të afruan afër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me marë prej asaj prejhe dhe roba pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po kapët
duke ju afruar njerëz në degën e një peme, edhe pi thot, ma jepni atë robën time, se sa ka, dhe më thonë, këto drënjë dhe degë, me pas pasuri, gjithën do të andaj me juve, o do të andaj juve. Ka arë një gruar e të pejamberi, sallallahu alaihi wasallam, dhe pi thot, ja, Rasulullah, këtë robë e kom qenis me duar të mija, dhe po kom dëshirë me të adhon ty, ti me e vesh atë. Edhe e merë pejamberi, sallallahu alaihi wasallam, nga se prej adetit dhe traditës e ti ka qenë me pranu hedijen, edhe e vesh, edhe del në një mezgjes, edhe njëre për i shokve të ti për e shërë dhe për i pëlqen, për e tja Rasulullah, a kam mundësi me më dhonë atë. Dhe pejamberi, sallallahu alaihi wasallam, po hinë mrena, po e desh atë, po e palon dhe po kthehet dhe pia jep. E po e qërthojnë tash ata shok tjerë këtë që e pyti dhe që e lypi, për në vëllaj se lypa se kam mund nevoj për të. Vetëm kam qef që kur des, kjo robë që ka prek trupin e pejamberi s.a.s. me pas që finë kur të vërrosim. Edhe kështu të ka ndodhë, të regon këtë resmetusi se realisht nëtë robë kër është vdekë është të që finusë. Mirë pa e që përdu më argumentuar se pejamberi s.a.s. edhe mjali për robat të trupit ka qenë gjendje me dhonë i eshtë Ramazanit në kodë për gjithshme. E si dhe mos në Ramazan ka qenë, thëtë, më bujarë se era e cila sjellë bereqetë. Pse? Pse në Ramazan? Nga se në Ramazani është muaj i bereqetit, muaj kur shumë fishohen gjërat dhe veprat e mira. As ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem se veprat e mira shpërblehen prej 10 deri në 700 përveç agjërimit cilë e tej ka rënë 700-shin. As ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem se umri në Ramazan është sa haxhi. As ka thonë Allahu azza wa jall inna anzalnahu fi lejlatil qadr kem zbritur Kur'an natën e katërt lejlatul qadri khairun min alf shahr. Nata e katërt është më mirë se 1000 muaj, më e mirë. Se në këtë muaj, vëzër të ndëruar, shumë fishohen shpërblimet. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur i përgëzonte me ardhjen e Ramazanit, thënte, e te kum Ramazan, shehrun mubarak, ju ka ardhë Ramazani, muaj i bereqetit, e bereqet është murit hajri, hajri mu shumë fishu, pra të është me veçantë, sadakaja dhe me dhonë njëriju në Ramazan, nga se është Ramazan muaj i Koranit, kur ka zbritur Korani. Është më mirë me dhonë në Ramazan nga se realisht kërkohet që një ju t'ju ndihmon atyllë se t'ka nevoj më ju ndihmu. Qoft aj që realisht nuk kam mundësi me e siguru ushqimin për vete dhe me dhonë iftar, po dhe tjerve mja u lecu që mos me punue me kapacitet plot, po të përkushtohen edhe ta agjerimit, të përkushtohen edhe ta dhe manë falis namazit, taravive, kështu më radhë, lezimit Koranit. Pra të jura sështë ka thonë pejamberi sallallahu alejhi vesellem, a i cili jep iftar një agjeruse ka shpërblimin e ti duke mos ju paksuar asgjë nga shpërblimi i agjerusit. Sadakaja në Ramazan dhe zëtë ndëruar është edhe me veçant nga se ne kem qëfë këtë agjerimin që e bojmë me konë në formën më të mirë me abdërzu Allah o të zëgjel. Mirë po që janë nuk po mundu më bashdimish me qenë kështot, ka herë për e përlimë më kate, spaku me këtë më katin e gjuhës, nga se realisht dhe pse po abstenojmë prej ushqime dhe pirjes, gjuhën shumë pak për e frenojmë. Atërë sadakaja vjen me pastru këtë agjerimin tonë. As ka ardhë sadakatul fitri, siç në kam suar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se nesër në ditën e gjykimit, dhe më thonë do tjetë pastrim për agjerimin dhe ushqim për të varfërin. Sadakaja vëllezër të ndëruar është me veçantë Ramazan, për shkak se ushqimi apo dhënia sadakas dhe agjerimi e ka një shpërblim special të Allahu azza wa jall. Ajo është se do të hynë në vendet posaçme në xhenet, siç ka ardhur në hadithin e vërtet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se për disa persona nëse në ditën e gjykimit do të ketë dhoma që duken nga jashtë mbrana dhe nga mbrana jashtë dhe janë të përgatitura për ata njerëz të cilët dhajnë ushqim, flasin fjalë të mira, agjërojnë vazhdimisht, falen natën kur njerëz janë duke fjetur, e për tillët
janë përgatitur të vende. Thjesht vëllezër të nderuar, mesazhin që po duam të dërguam prej kësaj hutbe është se çështja e dhënjes dhe çështja e pasurisë është se atë që kemi dhënë, ajo është e jonja. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem i ka pyetur një ditë shokët e tij dhe i ka thonë se a më tepër e dëni pasurinë e juaj a pasurinë e pasardhësve të juaj? A gjithë thonë pasurinë tonë, ja Rasulullah. Edhe pse dëni pasardhësve, fëmijëve, nipave, po e jonja është më e dashur. Thot pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, atë që keni dhënë me dorën e juve sa keni qenë gjallë, ajo është për juve, ajo që mbetet ajo është e pasardhësve të juve. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem tregon Aisha se një ditë kanë prerë një dele edhe e kanë dhuruar të tërën. Përveç një krahu, nga se pejgamberi sa më ka pëlqyer mishin e krahut. Dhe i kanë thonë ja Rasulullah, e kemi dhënë të tërën, e kemi lënë vetëm një krah. E pejgamberi sallallahu alejhi vesellem thotë kundërtën. E keni lënë të tërën nga se çatë që keni dhënë, çaja është për neve. Kto që keni dhënë, kjo nuk është për neve. Kjo ushqyja e tretë të shkon mirë, po atë që kemi dhënë, ajo është për neve. Thjesht vëllezër të nderuar, ai cili jep, të dinë se Allahu azza wa jalla e ka zgjedhë mja pastru shpirtin. Nga se si që ka onë hadithin e vërtet pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, se nuk bashkohen zemrën e besimtarit edhe besimi edhe kopratësia. Nëse besimi dënë me të pas njëriju para mendim të mirë në Allahun azza wa jalla. E kopratësia, njëriju me qenë kopratës, është para mendim i keq, se në qovë se njëriju jep, pasuria i dhe më thoni paksuhet, edhe ka mundësi mu varfru. E kjo është para mendim i keq, se risko ndorë në Allahut azza wa jalla. Pra të ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem se sadakaja nuk e pakson pasurinë, përkundrazi e rrit atë, përkundrazi e shton atë. Pra të vëllezër të nderuar, duhet të japim, nga se ne ka mësuar pejgamberi sallallahu alejhi vesellem se Allahu azza wajel jep njerëzve me i provu që pasurinë e tyre të shfrytëzojnë ndopi tjerëve. Në qovë se ashtu të shfrytëzojnë, Allahu azza wajel ja u jep edhe ja urun. Për kundra zë nuk e shfrytëzojnë këtë formë, Allahu azza wajel ja u merr atyne dhe ja u dërgon tjerëve. E lusim Allahun azza wajel që të jem prej atyre që e dim nga i kemi nimetet, të falendrojmë atë dhe të shfrytëzojmë këtë pasuri në atë që është Allahu azza wajel i kënaqur me neve. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Vëzër të ndëruar, në edhim që Ramazani është muaj bereqet shumë, muaj garimit veprat mira, dhe ka veprat të mira shumë të ndryshme, prej tyre është dhe sadakaja që njeriu me zgjedhë, se cili me gjithë vetën në to, dikush në lezim Koranit, dikush në dua, dikush sadaka e kështu më radhë. Krejt ato që i ceka, dhe më thonë pjesën e parë, kanë të bëjnë, dhe më thonë, për sadakan në cila është vullnetare, cila është nuk është obligative. Mirë, për para kësaj, është diçka që ne i thojmë zeqat, e që është farz, e që është tylla e islamit, e cila është obligative, e cila është, do më thonë, vazhdimisht pothuaj se e përmendur me namazin. E kam fjallën për zeqatin, i cili është obligativ me dhonë njeriu njëherë një jetë, njëherë një vetë për pasuri caktuar, në qovë se arrin vlerën e caktuar. Nga se kjo është obligim dhe njeriu, si që kemi cekur në përhadit dhe për e cekim vazhdimisht, nuk i afrohet Allahot azze o gjell me asgjë më dashur se ma që Allahun e ka bo obligim. Thjesht ne i afrohemi Allahot e adhurojmë Allahun azze o gjell fillimisht me obligime, e kur t'i krim obligimet kalojmë në qështje vullnetare e nuk e bëjmë të kondërten. E zeqati është lezendruar obligim dhe mos dhenja zeqatit, që shpesh shohem se ka njerëz që kanë mundësi me dhënë zeqate, nuk dhojnë,
na përkujton një gjest apo na përkujton një sifat që Allahu Azza wa Jalla ka cekur se është sifati munafikëve. Kur i ka cek thot el munafiquna ba'dhum mawliya'u ba'd. Munafika thot janë miq njëri tjetrit. I amuruna bil munkari, urdhojnë të keqe, u yanhauna bil ma'ruf, dhe thjesht ndalojnë nga e mira. Yaqbiduna aydiyahum nasallaha fanasiyahum. I shtrëngojnë durt e harrojnë Allahun e Allahu i harron ata. I shtrëngojnë durt, nuk dhajnë, e harrojnë Allahun se nuk e harrojnë se pejtina e këtan këto pasuri dhe këto të mira e Allahu azza wa jall i harron ata. Ka kërcëtim i madh vëllezër të nderuar pa se kanë mundësi me dhënë zakatën nuk e japin. Ka nesër ditën e gjykimit aty në personave pasuria atyre ju bëhet si gjarpni që ka domon helin më të rrezikshëm dhe i pështjell përfyti. Dhe i thot, unë jam pasuria jote, unë jam aja që ke ruajtur dhe deponuar këtë dunja. Ka në hadithën e vërtet për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se nesër ditën e gjykimit ata që deponojnë dhe nuk e dhajnë zeqatin, thjesht do të djegën në plakat të zjarët sa të nxehen në zjarë, edhe thjesht i vuendosen para, mbrapa, majtës dhe djathtës, pa mvarësisht çfarë pasurie ka. E kur jemi te zeqati, du me të rjekë vretjen për disa çështje në lidhje me zeqatin. E para, vëllezër të nderuar, njeriu është mirë me i ditë disa rregulla për zeqatin. Me ditë se kush e ka obligim zeqatin. Me ditë se në cilat lloje të japet zeqati. Thjesht zeqati është si namazi, si agjerimi që e adhurojmë Allahun Azza wa Jall. E qovë se dojnë me adhuru Allahun Azza wa Jall, atëherë duhet me adhuru Allahun Azza wa Jall me dituri. Pra të duhet, e sidomos pasi që traditë se njëzën më te për japin sadaka dhe japin zeqatë Ramazan, me imsu disa regula dhe më thonë bazike në lidhjim me zeqatin. E dy të lezet e ndëruar, qovë se dikush dhe me dhonë zeqatë apo sadaka, thjesht të zgjidh vendet dhe kush dhe kuna jep zekat apo sadaka. E sidomos zekati, se zekati është për tet lloje caktuara që janë cekur në surën Teube, që nuk e meriton askush përveç tyre. Thjesht, jo mja dhon kënd e ki të afërm, se e ki malet, jo mja dhon ati cilë dëmon të lyp, po thjesht me kon ai cili e meriton me marë zekatin. Mirë po allën tjetër, tash dihet që japet zekat dhe sadakaja, ka njerëz që përfitojnë për këtë rasti dhe thjesht dështa nuk kanë nevojë dhe lypin pa nevojë, e që nuk duhet dhe zëtë ndëruar me bani gjatë tilë. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka qenë një ditë të nda një sadaka dhe ka narë dy djemë tri dhe pe i thonë ja Rasulullah, na jep nga ja sadaka. Dhe për thotë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, në qofë se dëni, unë ju japë. Mirë po dine se në të nuk ka hise a i cilë është i pasër dhe i forë që ka mundësi me punu. Këta dy nuk kanë hise në sadaka. Unë në qovë se dënë ju japë, nga se realisht halin tënë ti mes Allahot e din. Unë nuk e di, mirë po dije që në qovë se nuk je i varëfër, je i pasër, je i shëndosh, ki mundësi me punu, me siguru dhe me thonë furnizimin tënë, nuk i hise në sadaka. Prat, duhet me pas kujdes në këtë çështje. Dhe çështja e fundit vëllezër të nderuar, lidhje me sadaka, është se donjëherë po mendojmë ne se zekatin e kanë obligim me dhonë vetëm ata që të merë me biznese edhe që i kanë milionat. E nuk është kështut. Se zekatin nuk e ka një sabin, nuk e ka të dherën me arrit, me kanë milioner ose me pas bizneset mdhaja. Thjeshtë, një sabë jepet prej arit dhe argjendit, apo në kundërvlerë të tyre në monedha, e që thjesht ari është dikon 85 gram, në qovë se është i pastërt, e që realisht me parën tash, dikon është 4500 e 5000 euro, qovë se një njëri e ka këtë vlerë, realisht edhe i qëndrën një vjetë, e ka obligim me nëzirë zekatin, nuk është pa titër mi pas 500.000 euro me dhënë zekat, 4500 e përpjet me dhënë zekat, qovë se njëri ju ka grun, drithra, e thjesht në korje, toka e ti që të më tepër se 675 kg, e ka obligim me dhonë zeqatin, 10% apo 5% varësisht sa ka punu në to. Qovë se ka
dele, lëp, e kështu më radhë, varsish për i numrit, e ka obligim me dhonë, që ofse thjesht ka mall tregtis, shetberje toka, shetberje të automjetëve, pjesëve të kerrit, të veturave, gjërave shqimore, thjesht që ofse arrinat lerën 4500 e për pjetë, thjesht që ofse në qarkullim, jo objektin që rasë, jo mjetët që e shfridzon në punë, mirë po thjesht si mall, e ka vlerën më tepër se kaq, duhet me dhonë zeqat. Mos mendohet se zeqat e vëllezër të nderuar është vetëm për ata që janë biznesmen të mëdhej dhe kanë pasuri për të mëdha, ka secilseka është kërcënim i madh te Allahu Azza wa Jall në lidhje me ata që e kanë obligim me dhonë zeqatin e nuk e dhojnë. Para se me përfundua kem një domethënë apel nga Këshilli i Bashkisë Islame këtu në Mitrovicë. Realisht jo e dini që alhamdulillah këtë xhami është çelçi në vit të gjysë, edhe po duam të shfrytëzojmë rastin edhe më falendërues se kur nuk kem pas nevojë as tash as më herët me lyp për xhamin ton. Kjo këshill domthonë kjo apel ka për Bashkisë Islame për shkak të aktiviteteve të tyre që me qit postën domthonë ndalet xhamis që më ndihmon Ramazan, kush ka Allah azza xhalla shpërbleft dhe shumë fishoft, kush nuk ka mos i vjen keq. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنك عفو وأن تحب العفو فاعف عنا اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عن من سواك يا رب العالمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون